Kërkojmë sigurisht, për post interpelancës do presim një përgjigje të ministres Balluku përsa i përket vijimit të tonazës madhe. Jemi në luftë, thot kryeministri, pavarësisht se jemi në luftë, 28 milion euro shkon kilometri i rrugës i tonazës. Dhe këto para, ti ishte duke ushtru me flori ajo rrugë, do ishin shumë. Ndaj, kërkojmë që projekti të pezullohet derisa të marrë një zgjidhje, qoftë zgjidhje financiare për njerëzit, qoftë strehim për hershëm. Jo si shpë bëhet me pronat e tjera në Tiranë, që punëziren njerëzit jashtë, pasi lloj akt marveshje dhe polien që jelë hapur. Kërkojmë se para se të njësë të bëhet dëmi, për para se të njësë bëhen shëmbjet, për para se të njësë çdo njësë me tyre, duhem që të marim një zgjidhje. Dhe nuk do lejojmë asë këmë, qoftë kësë salillari, qoftë ku dihun këta që marim tendra miliona eurose, që të vijë dhe të bëjt dëmi në madhë në banesën tonë, pronën tonë. Sigurisht do presim edhe përgjigjen që do japë zonja Balluku, dhe pas përgjigje zonjës Balluku, edhe ne do dalim me vendime pasi me aq informacion sa kam mund, po presim edhe një nismë ligjore nga deputetët e opozitës për të bërë ndryshimi në ligjit të shpronësimit. Dhe në momenti që do depozitohet e kryesia e kuvendit, kjo nismë ligjore, aty më pas do shohim që t'ja agravojmë edhe më tej protestat. Qose ka patur protesta deri më sot me bllokim rrugësh, qose ka patur protesta të ndryshme, në forma të ndryshme para kryeministrisë, para parlamentit e me rrallë, do shkojmë, do aqojmë protestën në banesat e tyre. E drejta e pronës është, me jep t'jap, nëse intereson, unë ku ta marë, qefi, gjëja më e madhe në botë është, i bje telebingo nëse një qytetari i bje rrugë, sepse e shkëmbën shteti dhe ja ka lënë legët numër të llogarisë direkt. Tek ne, nëse bje rrugë, nëse bëhen pallat, është problem i madh. Se këta s'japin asnjë gjë, vëllai. Nuk japin asnjë gjë. Ku ka gjë më të mirë, me thon dy dil nga shtëpia jote, unë do t'jap lekë. Në numër të llogarisë ke X lekë. Më jep lekë, më shkëmbë, më njëf të drejtën e pronës dhe unë iki. Nëse unë marr, nëse unë pretendoj për më shumë, i drejtohem gjykatës, por unë gjë atë të parën e marr. Erion Velia dhe thot, ik ti nga shtëpia, dhuroja bashkisë Tiranë dhe unë të premtoj që në të ardhmen unë do të shkëmbej. Kur është kjo e ardhme? Kur o vla? Lajmi më i shpejt në celularin tënë.